një njarje për zakont ka ndodhur në Rusi. Një ari murm, i cilu brektis nga ëma, urit nga të Rus, Zvetlana dhe Juri Pantilenko. Kjo ka bërë që ariu të jetë misor me njerëzit dhe përpasoj ka dhe vëmëndjen e fotografes 20 veçare, Mila Zhdanova, e cila kryo një set fotografish me titull fantazi. Ariu 28 veçar, Stepan, pozoj pran modeleve të veshra me kostume tradicionale ruse. Shkrepjet janë bërë për disa muaj me radhë në Moskë, Për si Stepan, punon vetëm gjysësëmore në ditë. Qifti pronarve ka thënë se ka pasur kërkeset të shumë të përta parë dhe për të takuar ariun 320 kg.